programatën e ruar miqtë e misionit Progres. Kam pasur që po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdo thënie tjetër, edhe sonte sikur javën e kaluar do të merremi me sport, këtë herë një lloj tjetër sportit. Sonte kam kënaqësinë që do të prezantojmë dhe do të bisedojmë më tepër për sportin e handbollit në Ferizaj, po e përsëris kam kënaqësinë që kam të ftuar kryetarin e klubit të handbollit Kastrioti, zotri Fisnik Jashari, mirëserdet. Mirëmbrëma, mirësgjetëm, faleminderit për ftesën. Si dhe Ardit Gashi, organizues kështu i klubit. Mirëserdet, të shumë kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Para se të filloj edhe bisedën me të ftuarit, dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët janë Promoplast, Intergraf dhe Salloni Lida. Është shumë kënaqësi që sonte do të flasim pak më gjërësisht për handballin, sepse dihet që ndoshta ju nuk ka pas edhe shumë vëmendje kështu si sport. Ka ndryshu stafi, ka ndryshu krejt gjithçka te ky klub që një kohë në Ferizaj. Na tregoni si e gjatët klubin dhe si nisi krejt kjo. Faleminderit edhe njëherë për ftesën edhe për mundësinë e promovimit faktikisht klubit tonë. Edhe pse nuk kisha thonë që është promovim, se klubi i Kastriotit e ka një emën shumë madhe, ka një bagaj shumë madhe që vet historia flet për handbollin Ferizajas. Mirë po, klubi realisht ishte një kohë shumë traumë, një situatë shumë të vështirë. Edhe buzë greminës që thojnë, nërë mundësia faktikisht, nërë thire që të mund të marim klubin edhe të bojmë diçka, të kontribuim në klub. Kjo ndodhe realisht vitin e kalium, ka fundi verës, dikon muaj në gusht, kur veç jam e mnu si kryetari i klubit. Duat ceki edhe potencaj që fal grupit që kam kriju, fal mështetjes që kam marë prej shokve të mi tafërt që realisht njemi kod gjatë, ishim shok të shkollës mesme, edhe u bëm pjese e grupit tim, u bëm pjese e bordit klubit, Petriti, Bekimi, Besniku, si dhe Arditi, që realisht është edhe si administratori klubit. Fal punës dhe angazhimit tyre, klubi realisht e murë atë rrugën e drejt, ra po thuaj se në binar, edhe po vazhdojmë drejt ambicjeve dhe drejt synimeve ku i kemë dhe arrit në fund sezonës. Ju Ardita, hezituat kështu më bë pjesë e klubit kur në fillimet e cekje dhe kryetuarit që ka qenë një gjendje kogja e vështirë dhe kjo pjesë e administratës duket e lejtë dhe duket e thjeshtë, po kur jeni në një gjendje si kur ajo që keni qenë, po besoj që ka qenë sfiduese, ndoshta dhe nuk e ke pas shumë lejtë me marrë vendimin për më bë pjesë e klubit. E vërtit, realisht mu veç që më ka bo më shumë kërështar gjendja në të cilin ka qenë klubi. Me gjithatë, unë jemi në kuadru me ftesën direkt të kryetorit klubit, Fisit që kemi këto. Pastaj, kër e kam njoft grupin e bordit që janë aty, të përshqie dhe koordinatorin e klubit që si që ciki kryetari edhe pjesën tjetër të bordit, kam po që është një grup me të vërtit profesionist edhe ajo që ka qenë pak më elit në vendimari është që Ferizaj vetëm është njoft si një qytet i cili ka frymu me handbollin. Organizimi im rendshëm ka pas problematika të ndryshme, duke fillu rregullimin e komplet dokumentacionit, mandejme iniciativën e kryetarit, ka qenë një rol primar që të rikthehen në Ferizaj sportistët dhe handballistët Ferizajas. Pastaj kemi fillu me dokumentacione, me kontrata dhe sot konsideraj që jemi në rrugë të mirë, edhe soj përket licencimit si dhe të gjithë dokumentacionit tjetër është në përputhje me ligjin e sportit si dhe me kriteret për auditim dhe certifikim të klubit. Për momentin gjithë shka po shkon në barë, e kemi bajt një barë të trashëguar të detyrime dhe obligime nga kryesia e kalume, po që jemi duke i përmbush të gjitha detyrime dhe obligime që i ka pos klubi dhe sa të konsideroj që jemi në një rrug të mirë edhe në aspektin legislativ, edhe po konsiderojmë që kemi me bo përpjek që të jemi një ndër klubet më të organizuar atë e mbullit në Kosovë. Falë kjo edhe mbështetjes qoftë institucionale, po ka qenë një mbështetje jashtëzakonshme edhe nga komuniteti biznesor në Ferizaj. E cek Arditi që kjo gjendja financiare dhe burgjet kështu të trashëguara janë një pjesë do shta problematika dhe ajo pjesa që krejt në fillim mundet me qenë e rënd për me ja njësë krejt punës, po qka gjatë të ditë qka tjetër sfit, qka ishte sfida në fillim kur janë esët
ndoshta edhe organizime në përgjithësi klubet, mandej lojtarët? Me potencial, realisht, e uvës kishte me qenë të kishe morë klubin në pikën 0, edhe vazhdojnë edhe punon e drejtonë. Mirë po, si që cejku Arditi, klubin e kemi morë me gogjo borgjët. Klubi ka qenë, duhet me cejku, ka qenë lanë përmbaruse, që në vazhdojnë realisht qysh fillim na me i kry ato obligime për me mujt me vazhdu në punën prej pika 0, që realisht nuk ishte pika 0, po ishte minus. Tjetra që duhet cek është klubi si klub, lojtarët e kanë shfrytzu atë status quo-n kur faktikisht klubi nuk u dike apo vazhdon klubi me ekzistu apo po shuhet. Edhe shumë lojtarë e kanë ikë domthonë sezonin e kaluam, edhe klubi ka met po thuaj i cungum me mungesat shumë të lojtarëve. Por fati deshi që e pata përkrojnë edhe prej dy lojtarëve, i kisha cek kështu me shumë dëshirë dhe realisht më kam bërë krenar, se e besun projektin tonë, na besun neve edhe e morën një hap kur u kthyn klub tena. Është kapiteni Ron Ramadani, si dhe Vlerëson Zhjerka. Mos të haroj me cek edhe Endrita Fashiku që atë kohë do monë u afru në klub, edhe pej klubit Hëmbolistik Prishtina. Ka qenë e vështirë, mirë po thash që puna e grupit, angazhimi i unë, e ka bo që realisht ti marim kontë kogjo shpejt, edhe sot jemi ku jemi, e kemi pas nështë asi qëllim të arrim në top 4 shet, kualifikojme për playoff, edhe të vazhdojmë me nështë asa ma lartë me kupë, mirë po gjatë rukëtimit tonë, pam që ke mundësi ma shumë, edhe qyshtash këtë sezon i bom edhe ca ndryshime tjera. Përveç të në emrave që i përmendet që ju kanë bashku klubit kretë në fillim, sa ishte sfidu se kjo organizime i lojtarve me i ftu, me i marrë dhe me bo ndoshta një ekip që është konkurues? Si që cika, ishte kogjo sfidu se, mirë po ndoshta njohja ime me lojtarët edhe më parë, sepse une veç isha një ish lojtari i klubit, dëmon karjera ime si handbolist e ka pas kogje një bagaj, pas taj kam vazhdu t'jem pranë handbolit si një gjyshtari handbolit në kategorin e Superligës, Superiores. Kam vazhdu t'kontriboj me në klub edhe pse nuk kam qenë pjesë e klubit në njërat ndryshme, kur klubi ka pas nevoj për pranin ti me për mu. Nuk kam hezitu asë një herë sepse e kam dasht këtë klub, e dim që qytetë ju në frimon me handbolin, jo mundu dhe me onë të japë jo 100%, po gjithë mund me dalë prej vetës në raport me përkrojnë e klubit. Ka qenë sfidu se po thomë mirë, po ndoshta kjo e ka bëhatë që qunat e ri të kemë besim të kunë, se e kanë ditë që fisik, shok të fisit janë djemë të mirë, edhe ne kanë bërë më të letë nështëta, edhe ne kanë mundësu që ta kemë besimin e tyre, të vazhdojmë tutje në këtë drejtën. Sa është punu, sa keni bashkëpunu nështëta edhe me lojtarët, edhe keni punu kështu në grupë, që me qenë edhe të motivun, nështëta mësë me ra edhe besime edhe motive gjatë krejtë këti vite, në faktë, krejtë në kemë njësë. Realisht ka qenë një punë e jashtëzakonshme dhe një bashkëpunim, edhe me bushtin që është rrujt nga sezonet e kalune, e torë të cilët kanë qenë edhe në sezonet e kaluara, ata i kanë, disa bre tyre i kanë qëndru besh në klubit, dhe sot janë pjesë e klubit, dhe mund të them që është kriju edhe mbizotron një harmoni e zakonshme në klub, sepse ajo trup nga sezonet e kaluar e ka mirë prit gjdo lejtarë, i cili tash është pjesë e klubit, të përshqi edhe këtu transferet, e reja që janë bo me punë në jashtëzakonshme të bordit për dhe të fisit, i cili ka identifiku lejtarët këtë që janë bashku me klubin tash në janar. Dhe mund të them që edhe puna e jashtëzakonshme që përbohet edhe prej stafit të trajnerve, tash është pasuru edhe ekipa e stafit,
mbizotron një atmosferë, mund të them, e punës edhe konkurrencës për titull. Kështu që realisht mund të jemi kandidat qoftë për kupë, qoftë pse jo të garojmë edhe për finalet e play-offit. Mirë po, gërshetimi që kanë bërë lojtarët ekzistues në klub me transferet e reja ka qenë jashtëzakonshëm. Ata e kanë mirëpritë të gjithë dhe na kanë ndihmuar edhe neve të cilët ndoshta nuk kemi pas një eksperiencë të tillë sikur fisim në sport, po gjatë bashkëbisedimeve me lojtarë kanë identifikuar probleme në të cilat janë përballë ata më herët. Interesi i tyre ka qenë që ne të zotohemi për të gjitha obligimet dhe detyrimet që kemi ndaj klubit. Dhe në bashkëbisedim me ta dhe bordi me rregulloret e reja që tashmë janë në fuqi në klub, konsideroj që edhe stërvitjet, procesi stërvitor për gladiatorët duke shkuar në rregull, është një lloj discipline punës, ata po vazhdojnë lojtarë secili edhe në aspektin personal që të përgatiten edhe në aspektin fizik sa më mirë. Kushtet, edhe kushtet e punës nuk kanë qenë ndoshta më të mira të mundshme që i kemi gjetë, megjithatë edhe me një bashkëpunim edhe me stafin e palestrës, edhe me drejtorinë për kulturën dhe sport, edhe me gjithë tjerë, jemi duke i kriju disa kushte të cilat për momentin janë adekuate për punë, kështu që mund të them që bashkëpunimi me të gjitha instancat ka qenë i mirë, i kënaqshëm. Ne pretendojmë për më mirë, jemi duke punuar për më mirë, kështu që po shpresojmë që kemi me arritë me një nivel që do tjetë i pranushëm dhe konkurues në Kosovë. Kryetari mund të fletë tashmë e ka marrë një iniciativë për organizimin e shkollës e mbullit. Unë e di që edhe sportet e tjera kanë qenë kogja aktive në Ferizaj. Me gjithatë, hembulli tradicionalisht është njohur në qytetin tonë, kështu që ne i presim edhe jemi të hapur për çfarë do lloj bashkëpunimi që edhe komuniteti sportiv, qoftë nga veteranët, qoftë ata që janë aktual, po edhe komuniteti biznesor, me të vërtetë na japin një mbështetje që ta rikthejmë fuqishëm klubin e Kastriotit të Hembullit edhe po shpresoj që me ambicet edhe objektivat e reja që tashmë fisi vetë se i ka identifiku para burdit edhe mund besoj të ti bashkëbisedoj edhe me jurat shkullës e mbullit edhe projekteve të tjera, kemi me arrit definitivisht me kriju një bazë të shëndosh që klubi më mos me u rikthy në gjendin e të cilën ne i kemi e gjithë. A dijen kështu arsyet pse përfundoi krejt ky sport ndoshta në këtu të lashët që i ka pas para se me marrë jo, edhe pse humbi ky interesime i sportistëve ndoshta dhe i krejt aktorëve që janë të lidhur me handbollin me lan handbollin kështu në hije të sporteve tjera? Realisht, ndoshta janë është tim që kërkon kogjo shumë studim se nuk besoj që ish kryesit nuk e kanë dhënë më të mirën. Nuk du të gjykoj askën. Mirë po, ndoshta ju ka ikë diçka, ndoshta është punë e menaxhimit moment caktum jo i mirë edhe ka mujtë me morat atë të pojzën që thunë. Është sfiduse, tash me thonë drejtën na muj me folë se cili për vetën tonë, nuk është e letë se na kem punë tjera realisht, kem biznese, punojmë edhe pa nda një ku, jo të vogël, për klubin realisht është e pa mundur me arritë synimet edhe objektivat. Qka ka ndodhë, qka ka pas të lashe aty, periudat e kalume, në realisht nuk e dim, po nuk doja kësha mohu faktin që kam bo pun në vazhdimësi. Mirë po, telashet e tila janë për cilë, ndoshta vitë mas viti, kryesi mas kryesi, e po që unë po shpresoj mos të ketë mo asi situate, asi momente që të vjenë klubit e mo në atë gjendje se është merë sepse si që e potencum Ferizaj njëhet për handbolin, Ferizaj ka biznese, menoj që të bolshme që mujnë me bo shumë më shumë për sportin, përgjithësi, jo veç për handbolin, po përgjithësi për sportin, është e rrugës realisht të fokusohen investimet në sport më shumë për rini, se cili nga ne kemë edhe fëmi, po i shohim gjanat si po shkojnë, fëmi tane kanë marrat rrugën, po menoj përgjithësi,
mbas telefonave, mbas teknologjisë të gjona, që në kohën tonë nuk ka qenë, ashtu, na kemi pas ëndër me shku në palestër, unë për vete, gjithë shkollën e mesme sa e kam përfundu, kam qenë në gjimnaz, e kam pas çantën e ushtrime, e kam kryu mësimin, edhe kam shkru me vrapë, me një zonë stërvitjet, mos me mungu asë njëherë, sepse e kemi doshtë, edhe jemi shkri realisht për këtë gjohë. Por, teknologjia krejtë është shkaku. Kanë ndru kohërat, mirë po, mirë është fëmijë tanë ti drejtojmë, ti fokusojmë edhe ka sporti. Sigurisht për suksese të klubit, një rol këtë shkrejt në organizim edhe në funksionim e kanë trajnartë. Kush janë aktualisht trajnartë të këti klubit dhe sa janë premtus për sukses? Po, trajnartë klubit, krye trajnari klubit është Flamur Salihu, një ish lojtar i njohur i klubit, ish kapiten i klubit që realisht ka potencial edhe është i graduar për me qenë trener profesional. Tash me punën që kemi bërë si grup, kemi angazhuar edhe trenerin e portierëve, Meriton Sahiti, një ish portier i klubit. Jemi të punu edhe për një ndims trener, se duhet faktikisht, ta kemi një ndims trener në klub, jemi detajet fundit realisht për me arritë marveshje, mirë po duhet potensoj që një gjo që ja kam bërë synim vetit edhe një premtim që ja kam bërë edhe bordit drejtues, po edhe klubit, edhe qytetit realisht, dua që të vazhdojmë punojmë me gjenatat e reja. Synimi em edhe i klubit është të hapim edhe akademin e handbollit, shkollën e handbollit në klub. Një hap dvogël e kem bërë, faktikisht kam arrit të angazhoj me punu me gjenatat e reja tash edhe Vlerëson Zhirkën, një lojtar shumë cilësor që është pjesë e klubit tonë, edhe me shumë qef ai ka pranu detyrën të punoj me gjenatat e reja, dëshiron të vazhdoj karjerën e trenerit, ka pas fat që e ka ftu edhe përfaqësuesja e Kosovës moshat e reja me punu si ndim trener përfaqësuesën e Kosovës. Kemë edhe djemë tjerë që punojnë, është Drilon Bega, edhe ai me një grup punon, do shiqojmë, do shta do gjejmë edhe dikën, të bëjmë një grup pak më të madhë, sepse qyteti Ferizaj ka potencial dhe kapacitet me nëzirë shumë e shumë lojtarë për të armën e klubit. Keni pas tash edhe përforcime të reja, sa janë do shta premtus edhe këta trit që ju kanë bashku klubit? Që ka presë një frityre? Mund të flasë më pak shkurtimisht, më ndej edhe fisi, sepse kjo realisht është mirë konkretisht me identifikimin e transferëve të reja. Konsideroj që kemi arrit me plotësu klubin në të gjitha pikat në të cilat është kërku nga stafi i trajnerëve. Jënë rikëthy tre Ferizajas në klub, të cilë duat i falenderoj që janë bashkangjit klubit, nga klubi i Trepqës. Gjithashtu kemi arrit që ta rikëthejmë në klub një ish lojtar të Kastriotit, Denis Tërziqin, që mund them që është një lojtar i cili do të nëndimaj, që ta gërshetojmë për vojen me kuadrin e ri të lojtarve që i kemi. Gjithashtu kemi edhe dy lojtar të ri, të cilët kanë ardhur nga Brazili edhe janë duke u inkorporuar në mënyrën më të mirë të mundshme në klub, kështu që konsideroj që mjaftueshëm e kemi pasuru klubin për këtë periudhë. Gjithashtu po punohet jashtëzakonisht me grupet të juniorëve. E kam po që në stërvit janë ftu edhe të ri nga grupet e juniorëve që ti bashkangjiten në klubit dhe kurdo që do të jetë nevojshme ata të kontribuojnë në ekipën e seniorëve të klubit. Mirë po mund të them që tash me kategorizimin e ri të handbollit në kategorinë A, si dhe me sukseset që i ka pas kombëtarja e handbollit në arenën ndërkombëtare, është rikthyer edhe interesimi i të rinjve për handbollin. Gjithashtu handbolli ka fillu të bëhet një lloj prioriteti edhe për angazhimet e tjera sportive. Jam i bindur që tash edhe biznesi do ta kenë edhe një përkroje më masive ndaj
kësaj kategorie të sportit. Konsideroj që me organizimin edhe me inicimin e shkollës së embullit në Ferizaj, kemi me arrit që me nxjerr talent, që në të ardhmen ndoshta mos të fokusohemi shumë në transfere nga jashtë. Ekzistojnë disa instanca organizative të gorave të karakterit shkollor, me sa kemi pas kontakt me burdin edhe me kryetarin, qoftë me Federatën e Sportit Shkollor, si dhe grupet të tjera të cilat kanë organizimin të tilla. Konsiderojmë që me një trajnim të vazhdueshëm me grupet e reja, si dhe me gora të ndryshme të karakterit fitues, të nxjerrim talent ose të identifikojmë talent cilët mund të punojnë. Na e kemi edhe trajnirin e kombëtarës, si cili është nga qyteti ju në qyteti i Ferizajt, kem dy lejtarë të cilët kanë qenë pjesë së fund me e komtarës e Ferizajt, kapitini Ron Ramadani si dhe Festim Mustafa, gjithashtu më herët ka dhonë kontribut në komtarë edhe Luli, cili është bashkan gjithashtu së fund me klubin. Klubin në aspektin individual ka marrë disa shpërblime dhe merita për sportist të daluar. Ne po dëshirojmë që edhe këto çmimet individuale të lojtarëve tonë t'i përdorim si një frymëzim për gjeneratat e reja, për klubet e kategorisë së seniorëve, e juniorëve, edhe pse jo edhe të pionerëve, që t'ju tregojmë që me punë mund të arrijnë rezultate të jashtëzakonshme. Ambicet tona kanë qenë fillimisht që t'jemi garues për play-offin, ndërsa tash po pretendojmë që në mënyrë prestigjioze ta përfaqësojmë jo vetëm qytetin e Ferizajt, po edhe vendin tonë arenën ndërkombëtare. Po shpresoj që përgjatë viteve në vazhdim do të jemi pjesëmarrëse edhe në gara europiane edhe në turne të ndryshëm, për shkak se në mënyrë të rregullt e kemi pa edhe në momentin që i kemi qasë dokumentacionit të klubit, që klubi i Embullit ka qenë i ftuar në shumë ngjarje dhe sportive europiane, që janë ndër klubet më të trofeshme në Kosovë. Edhe po besojmë që tash me këtë riorganizim do të arrijmë që të jemi pjesë edhe këtyre iniciativave europiane dhe ta përfaqësojmë dënjësisht edhe qytetin e Ferizajt për Embullin, po edhe Kosovën, pse jo. Çka do të kemi si vjet përveç stërvitjeve, trajnimeve të ndryshme? Po, si që cekum, realisht në ndroj planin, ndroj loja, me thonë kështu pak ma bukfalisht me full, në me organizimin që bënëm, me ndumë që e rrugës është klubi të pak të në të arrinë në top 4-she dhe të mund del në arena ndërkombëtare. Mirë po, gjatë rrugëtimit, pom që kem mundësi dhe kem kapacitet, edhe ofrimet e reja na bëjnë realisht që të jem klub pretendus. Nuk po thëmë që me dojë mos, mirë po, ne do provojmë dhe në fundë. Kastrioti nuk ka qenë asë njëherë kafshat e letë për asë një klub, mirë po tash me përforsimet që i kemë bo, me planet që i kemë, besoj që do jem njëndër konkurentet kryesor për titull, pse jo edhe për kupën e Kosovës. Ferizaj, përveç që karakterizohet me handbolin, me futbolin, me sukseset më dha, është edhe qyteti bizneseve dhe zhvillimet ekonomik. Sa keni pas përkraje prej bizneseve deri në këtë qase, kur po flasim prej fillimet kur e keni marrë? A keni pas përkraje? Po lidhna pak po flasun, tani mund është në vazhdu dhe arditi, po shfizoj rastin realisht ti falenderoj bizneset Ferizajase, që veç nga kam përkra edhe vazhdojnë të nga përkrajnë. Ka qenë edhe kjo sfidu se realisht takimet me biznese ishte nështë edhe fundi i vitit, po thuj gati, nuk ishim kone. Mirë, po ka pas edhe barjerat ndryshme edhe në raporte me biznese, sepse telashe që ka pas klubi kanë qenë pengesë ndështë pak në takimet që kemë bërë me biznisi. Mirë, po prapë potencoj që puna e bordit të ri, puna e këty një arona fëmi që i kam sot tu, puna e madhe që i kam bërë, angazhimi tyre i pa shoq e i pa lodhshëm, e kam bërë të pa mundurën të mundur. Sot jemi shumë të kapshëm për biznise, sot nga përkrahin shumë, e thome plot fjallën, kemë bisedime non-stop për sponsorizim, sepse është ligji sot që e bënd të mundur një pjesë të tatimit
çdo biznes përgjithësi, po them, jo çdo biznes, por bizneset që janë korporatat moja, ndoshta edhe që janë SHPK, ju lejohet 30% i atyne mjetëve tatimit që kanë fitim me e nda për sponsorizim për sport ose gjallë ndryshme. Unë mendoj që nuk ka më mirë dhe nuk ka më letë që atë pjesë që mujnë bizneset me nda për sportin, me pru edhe me investu në klubin e handbolit, sepse klubi handbolit Kastrioti është ndoshta kisha thonë është një pasqyr e komplet qytetit Ferize. Unë kam hasë, ndoshta në krejtë Kosovën, po edhe jashtë, me veteran kur kem shku me handball, klubi jo njëhet në përgjithësi, sidomos ndoshta pjesën e Ballkanit, por edhe në Evropë. Ashtu të është të një ditë që kanë dështë? Patjetër në relacion me bizniset, po lidhen pak edhe në aspektin kronologjik se qysh kemi po që ka qenë raporti, unë e kam vrej që nuk kam mungu ndoshta asë një herë mbështetja dhe financiare ndaj klubit. Me gjithat mund them që një ndër problemet kyqe nga problemet të trashëguara ka qenë një stabilitet ose menaxhimi i mirë financiar. Na jemi fat që pjesë e bordit edhe grupit punues janë njerëz profesionistë të cilët menaxhojnë edhe me kompani ose të cilët kanë profile të ndryshme të menaxhimit të lëndëve financiare, ekonomike edhe jurist për brenda klubit. Kemi kriju ekipet të ndara për brenda grupit punus në bord edhe me punën që është bo nga ekipet të ndara të cilat kam pos për synim grumullimin e mjetëm nga sponsorët, kemi arrit me kriju një stabilitet në fund vetë si që si ke dhe kryetari. Me gjithat, konsideroj që në vetë se e kemi kriju një bazë për një bashkëpunim të mirë fillt me bizneset, deri sot të gjitha vërtetimet nga Ministria e Sportit janë administruar dhe janë lejuar klubit, nuk kemi pasur dhe nuk kemi hasur në asnjë problematik. Të gjitha pagesat, të gjitha çështjet financiare edhe dokumentacioni janë duke u rregulluar dhe duke u implementuar në bazë në legjislacionin në fuqi. Nuk presim ndonjëherë me pas problem në këtë aspekt, megjithatë është e nevojshme që mbështetja financiare të vazhdojë ndaj klubit, po pse jo edhe nga institucionet. Presim që kemi një gërshetim të mbështetjes institucionale, po dhe të komunitetit të biznesit. Ne e dim që Ferizaj ka mundësi dhe kapacitete që ndoshta të krijojë një qëndrueshmëri afatgjate të klubit në aspektin financiar. Jo vetëm bizneset që operojnë për brenda Ferizajt, po edhe Ferizajas të cilët operojnë në nivel të gjithë Kosovës, janë më shumë se sa të mirë se ardhur. Na kemi arritë që me punën e jashtëzakonshme që është botë, kemi edhe kompani prestigjioze që janë afru klubit, se fund me kemi sponsor edhe Epkon, që është një kompani gigante në Kosovë. Kjo vetë se argumenton seriozitetin që ka klubi edhe përgjithsinë që na e mbajmë ndaj të gjitha menaxhimit të mjeteve që i marrim nga bizneset. Na jemi duke tentu që me të vërtet të krijojmë një stabilitet, që qoftë edhe pas mandatit tonë, qoftë edhe grupa tjetër që do të vijë, ta ketë një postë të qëndrueshme që klubi i handbollit Kastrioti më nuk do të hasë në problematikat të tila se qysh na e kemi gjithë klubin. Edhe konsideroj që ja vlenë edhe do duhej që da kemi një përkëshkoj edhe më të madhe dhe më masive edhe në këtë drejtim. Për fund duat ju pyes, duke pas parasysh rëndësinë e shëndetit mendore dhe ndoshta si problematike që është aktualisht në krejt fushat dhe në krejt shoqërinë kosovare, po ndoshta edhe më tepër problematike është te këto fushat ku jemi që ndikohemi prej masës, prej publikut edhe prej gjërave tjera që mund të na shoqërojnë në përditshmëri, a keni para pa që të ketë psikologë? Realisht është e nevojshme. Ndoshta kjo fillim periudhe juna ka qenë pak e vështirë, por ne veç kemi bërë disa hapa, jemi mundu për shembull të jemi shumë open-minded, që thonë shumë më të afërt me lojtarën përgjithësi për problemet që kanë, qoftë edhe vetë të diskutojmë gjonat. Mirë, po pse jo, e rrugës është që ndoshta në tarmën klubi veç ta ketë pranë grupit edhe një psikolog, është e mirë, po këto gjona mujnë me oba dhe prej njërës tjetër, besoj
si jashtëm, po si jashtëm, mirë po në tarmë, pse jo të afrohet edhe një psikolog pranë klubit, ne veç mjekun e kem dhe më të angazhum mjekun e klubit, që është edhe në, po thunë gjdo natë në ushtrime pranë klubit, që nëse rastësisht ketë ndoj problem, ajo është aty, për çdo gjë që ka nevojë, domethënë 24 orë në ditë ai është pozicion të klubit, edhe në ordinancën e tij që ka private, po edhe për çdo gjë që ka nevojë lojtor, është janë dyrtë hapura. Besoj që edhe Arditi mund të më shtu pak këtë pjesë, po konsideroj që në tarmën pse jo ta kem pranë klubit edhe një psikolog, sepse është e nevojshme. Ka të lashe, mundet me pos të lashe, janë këto gjëratat e reja që sigurisht kalojnë fozat ndryshme edhe ka nevoj nështë për edhe nga drejtim të kemë përkraje. Organigrami i klubit tashmove se ka ndryshu strukturën, e kemë departamentin administrativ në kodër edhe të sekretarit të klubit, ku një zyrtar i klubit është gjithmonë të gjitha treninget e klubit, në udhëtimet e klubit, gjithashtu pjesa tjetër kemi takime të rregullta, shpeshherë me përfaqësues të klubit, në këtë rast me kapitenin, i cili është duke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, për dhe gjithë të tjerë. Por lirësht mund të them që edhe gërshetimi i lojtarëve që kemi me përvojë, edhe i këtyre gjeneratave të reja, si dhe bashkëbisedime që kanë ata, apo edhe ishtë ofit të trajnerve, diri sot e kemi vërejt që është shtu edhe vetë përgjithësia e lojtarëve ndaj klubit, po edhe ndaj qytetit, edhe ata kanë një dëshirë të jashtëzakonshme që të jenë individ të cilët vlerësohen për punën e tyre dhe kur hasemi ndoshta ndonjëherë me ndonjë humbje të papritur e kanë pasur që reagimet e tyre mund të jenë të pakënaqura. Megjithatë kemi tentu, qoftë edhe përmes edukimit jo formal edhe seminareve të ndryshme që janë para pa edhe prej anës së federatës, por definitivisht duhet të punojmë që të gjejmë edhe metoda të tjera, sepse vetëm seansa servitore të cilat jemi duke i mbajt, e ka një karakter disiplinues, po edhe regulativat e reja që janë kriju në klub, kemi tentu që gjithmonë në bashkëbisedim me ta, të krijojmë hapësirën që i është nevojit. Klubi ka qenë edhe vazhdon të jetë i përgjegjshëm për të gjitha shërbimet mjekësore që lojtarët i kanë, qofshin edhe për shembull lëndimet të cilat janë shkaktuar për gjatë stërvitjeve, mandej faza e rekuperimit të tyre ka hasë që tjetë disa javëshe. Na kemi tentu që me ju gjindë ofër, ata janë përveç trajtimit specialistik, i kemi ofru mundësi që të kenë edhe kontrollat rregullta në qendrat e mjekësisë familjare të përgjithshme. Mirë po konsideroj që do duhet me bo një progres edhe në këtë aspekt, qoftë me ndonjë seminar apo trajnim edhe me shoqëtinë e psikologëve në Ferizaj ose ku do tjetër, që edhe në këtë aspektin e shëndetit mendor të vazhdojmë të bëjmë më shumë për shkak se jemi duke tentu që të arrijmë të vërtetë atë parullën mendja shëndosh, trupi shëndosh, na rezultoj me një sukses sportiv që edhe performancat e lojtarëve tu në të rritën. Na ju kemi ofru mundësi të ndryshme, thashë edhe më herët, jemi duke tentu që t'i aktivizojmë edhe me trajnime, me qendra sportive ose fitnesse që janë në qytetin tonë, edhe ata të arrinë që ta kenë një disiplinë të punës me karakter sportiv dhe konsideroj që kjo të ju shërbej atyre që edhe problemet e shëndetit me ndorë t'i mbojnë sa më larkë. Me gjithatë është një fushë që do të duhet edhe na me i konsideru vëmendje në të armën. Unë duat ju falenderoj shumë që sonë të ishet në progres, duke uruar suksese në rrugën që e keni nisë, po besoj që do t'a kthejmë në Ferizajnë aty ku e ka meritu të ashe ku gjatë. Faleminderit edhe njëherë për ftesën që na e bot, faleminderit televizionit Festina, realisht ju kem mrapa gjithmonë, se po thuj gjithon ndeshje, janë prane shumë me për incizimin e ndeshjeve dhe e kemë përkraje në televizionit uaj pa mos, po shpresoj që kjo emision të arri realisht edhe të kemë një komunikim edhe në tarmën, pse jo shpresoj që të vazhdoj me punën që e kemi njësë, besoj dhe mendoj që do arrim qëllimit ku e kem, por me thonë kështu me kem nevoj për përkrajen e bizneset, e di që nuk është lehtë, ka të lëshe, po ka barjera, por do e arrim me punë, do
do e arrim çdo gjë. Faleminderit shumë për ftesën edhe një herë. E ishte kënaqësi shumë që ishim në televizion me ju. Faleminderit shumë. Duke ju falendëruar për hapësirën që po e japni sportit, unë dua realisht që njëkohësisht i falenderoj tifozët, grupën e tifozëvojçit në Ferizaj, që di kanë qëndruar pranë klubit, edhe njëkohësisht të bëj thirrje edhe të nxjesh qytetarët ferizajasë të vinë dhe të përcjellin të gjitha ndeshjet e klubit, sepse me të vërtetë do të tentojmë që të shfaqim ndeshje të bukura dhe të gëzojmë ata me fitore, përveç ftesës që ja bëm komunitetit biznesor, po edhe instancave komunale që të na mbështesin. Unë dua me të vërtetë nxjesh ferizajasi që së bashku me familjet e tyre, me fëmijët e tyre të vinë, ta mbështesin klubin në mënyrë aktive vazhdimisht, sepse me të vërtetë së bashku me ojqit edhe me performancat që po i vojnë letar, po e krijojmë një atmosferë dhe një ambient sportiv. Edhe uroj që në fund të sezonës të arrijmë që ta shpërblim gjithë këtë punë edhe këtë mund me një trofej, cili do që tjetë Kupa e Kosovës apo titulli kampion. Gjithashtu dua të ju premtoj publikisht që klubi, bordi, kryetari, të gjithë lojtarët janë në mënyrë serioze të përkushtuar që me të vërtetë të arrijmë diçka edhe të jetë si një piknisë kjo sezon për sezonat e tjera. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit. Shikues të dashur, dua t'ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Ju lutem takim të ardhshme natën e mirë.